në studion e televizionit është Ismet Ranovci, drejtor i bujtësis në Perizaj. Dëgjtar, mirë më gjesë dhe mirë stërët në studion e televizionit. Mirë më gjesë dhe mirë së vëgjej. në përti pak të e për tre mujë orëshin e parë, jam bëshur tre muaj të këtë viti, cëllat kanë qenë aktivitetet punët që i ka këtë në drejtoria që vëtë është një. O, falem David, së pari, ju përshëndes juve gjithë stafin e televizionit një dhe gjithë teleshikusit e televizionit të e, Drejtoria e bëjësisë e me aprovimin e bugjetit i cili ka ndodhë në vitin e, e ka ljumë në shtator të vitin 2016, me njerë ka fillu që të hartoj planet dhe projektet për realizimin e qëllimeve të veta në vitin 2017. Kështu që në mbledhin e partë të kuvendit i cili është bajt në fond, të vitit, në fond të muajit janar, kem hartuar planet dhe i kem propozu kuvendit pasi që na obligon një regulore e kuvendit e cila është hartuar në vitin 2012 që bugjeti i cili është i aprovun për 268 mjera nga ona kuvendit, të të bëhet shpërndarja e saj në për sektorët të ndryshme të bujësisë, por që spari për të realizu atë do të kaloj në për kuvend, apo të mëjë të mire të vendimi. Dhe ne si stafi i drejtërisë e kemë propozu e para kuvendit në, në mbledhën e parë dëmën të 31 janarit dhe kuvendi e ka aprovu atë propozim vendim, kështu që ma vonë e kemë dërgu edhe në Ministrinë e, ministrin e Pushtetit Administrimit Pushtetit Lokal dhe mas pesë më dite është këthy vendimi që ka qenë qdo gjonë regull dhe kem, fitu, kem filluar që të fillojmë me, me projekte të cilat i kem realizuar, e jem tuk e realizuar. Kështu në fillim të vitit të muajt shkurt, kem e, Uh, kemë hapë dy tendere, tenderi për furnizimin e fermerve me seram, në si përfaqe për 300 metra katrullë me sistem të ujitjes, dhe uh, tjetërën, tenderin tjetër, i cili është uh, tani në përfondem, tenderi që është për furnizimin e fermerve për herbicide, të cilat uh, tani veç jemi në fazën përfondimtare, për arsye se nuk po mu mund gjitha gjokë ka shku në regullë, por nuk po mund të bëjmë shpëndarin e herbicideve, që është një preparat kimik për luftimin e baroja të këqia në kulturën e gruri zakoneshtë, sepse koha për aplikime është duke vazhduar akoma për subvencionimin e, e subvencionëve në Ministrinë e Bujësisë. Kjo është e, me qenë për fillim... I po, të... përmendet 268 mjera është të budgjeti për këtë vetë, është i mjaftë ushëm drejtarë këtë budgjet? Po, oh, Perizoj dhjet që është një vend i cili ko tuk bujësore dhe kapacitet për zhvillimin e bujësisë shumë të them drejtën, nuk është i mjaftu shumë për të realizu të gjitha objektive dhe qëllimet e thoja, mirë po, kur kemi parasysh se një bugjeti cili ndohë të dikon ofrë 600.000 euro për kretë komunë, për subvencione, dhe po se 50% e ati bugjeti të shkon vetëm për drejtorin e bujësisë, apo për zhvillimin e bujësisë, ne mund të jemi të knoqës si drejtori. Me këtë bugjetë, ne parashohim që të realizohim dikon 6 apo 7 projekte, prej preqmimi të, të tenderëve, sepse në vitin e kalume, për shemblë nga i njeti bugjetë, e kemë ndjerë edhe një projekt që ka qenë në projekti fundit, fundizimi i fermerve me makina mjese, i cili nuk ka qenë objektive dhe në planin e punës, mirë po tenderët të cilët kanë qenë të më të lirë, dhe honë, aplikimi i operatorve ka qenë më i lirë, dhe jënë kursyra të mjetë dhe në fond ka dalë edhe një projekt ku i kemë furnizuar edhe 50 farmerë me makina mjërëse. Gjithashtu edhe këtë vetë planifikojme në këtë mënyrë, dhe më honë, bëgjeti i subvencionëve për bujësi është ndarë në dy pjesë, në pjesën e blektorisë, ku janë në dikun ofër 140.000 euro dhe në pjesën e, e, e kulturave tjera, dhe më honën, është dhe ajë dikun në, në pjesëta tjetër e mbetër. Dy për i tyre janë në realizim e sipër, projekti për funizimin e përmerve veç ka fillu e pej ditës djehet, ku nëse më lejoni mund të thërë që për herë të parë, në historinë e pas lutës e Ferizojt, në nëllheqën e kryetari Sfarqa, dëmonë qeverisje Sfarqa, stimulojnë apo ndimot edhe shkolla e bujësise cila quat agrobiznesi dhe teknologjia ku e, këtë vetë kem dar një serë për tarë një serë në përfaqe për 300 metra katërur me sistem të ujitjes dhe vitin e kalum gjithashtu kem dar edhe 10 sera të voglë për 10 nëzënës të, të cilën e kanë bo për zgjedhjen ata gjithashtu kem dar 2 lo për 2 nëzënës dhe kemë dhonën edhe 700 fidonët të, të cilat të rrë. Kjo është një ndim e, e, e për shkullën, për arsyës se të gjitha atë një hori të cilën në zonësit dhe profesorit për arsyës se kjo shkullë e ka një një stafjes kunisht të pregaditun, dhe të gjitha ato njohëri teorike që i marrin gjatë orëve të mësimit mund tani të zbatojnë edhe në pjesën praktike në oborën e tyre të shkollës. Drejtor, i përmendëm subvencionet, i përmendët ashtë edhe mjedrat, ka interesim edhe më të në komunën e Ferizaj që të mirën me mjedrë dhe sa so do të arri komuna që ti të ndimoj këta të cilët janë të interesuar, do të kjetë subvencionet në mjedrë? Po, pa tjetër, vitin e kalume i kemë fornizu e 50 fermerë me nga 20 ari, do më thonë, dhe të këtër gjithse, kurse këtë vetë jem në bashkëpunim të mirë me organizatën apo me USAID-in, ku e kemi pëthuj se në finale dy projekte të realizimit me ta është projekti i furnizimit të fermerve me mjetër, me fidanët të mjetër, mm. sistem të ujitjes dhe sistemin bajtës dhe ma vonë edhe një që është detektar ku do të përfitoj në 32 fermer, 25 fermer me nga 32 ari mm. si përfaqe dhe ma vonë dikon ka mesi që planifikojmë që të realizojmë edhe projektin tjetër me ta, i cili është projekti i furnizimit të fermerme me fidonët të drezës industriale dhe sistemin e ujitës gjithashtu, ku aty do të ngritin 5 hektarë mjedër drezës dhe do të përfitojnë dikon 25 fermerë është interesimi i mirë i fermerëve, ku ha për aplikimin e tyne në për mjetër veç ka fillu dhe përfundon në fund të këti e, kësa jave dhe në jave në tjetër komisioni do të formohet dhe do të abojmë për e 25 fermerve të cëtë do t'jene përfitus të nga 32 ari fidonët të, të mjedrës dhe sistemin ujitjes në bajtës. Participimi do t'jetë solid për arsye se ne do t'a shpalmi të nderin vetëm për mjedë për sistem të ujitjes dhe sistemin bajtës kurse Fidonët do të siguronë USAID-i përmes partnerit strategjik të cilin ata e kanë zvedhe dhe aty do tjetë një participim solid për fermet. Në fillim ka qenë në participimi 50 me 50, më vonë të në në bashkunim dhe në biseda që kemë posë me përfarsus të usaidit, kjo vlerë është ullë të fermerët dhe ka arritë në dikon 8, 8% cent për një fije, kurse në bisedën e fundin në jove në kalume që kemë posën me përfarsus të usaidit që ka nërë direkt prej Amerikës, kemë rëndë akord që to fidane të ullën edhe më tepër për fermerët, dhe më thonë e vlera është 48 cent, mi po participimi për fermerët të ullët, dhe kema rritë një marveshë që fermerët të pagujnë dikon 12 cent për një fije fidane. Kështu që është projekti shumë si simbolike. shumë simbolike, projekti i tërseshëm i participimit të fermerëve është dikon 384 herën së s'ka pojnë. Për atë hapsirë? Për, për, për 32 are ori... me gjithë infrastrukturën. Uh, mirë po, me qëta të drejtar që dhe thatë që interesimi është i madhë, uh, po të ketë edhe më tepër së nëvencioni me siguri do të kështë që mundësimi shpërnda. Po, Pasi janë të interesuar, më janë shumë për punuan me ketë... Po pa kjetër, në vitin e kalun kena shpërnda varietetin me, me Kurse kitë vetë që tashë jemi të në bashkëpunim me Usaidin, jemi të e varietetin varjetetin mikerë. varietet varjetet të maj kërkun për tregun, me gjithë se kërkon pak e, një punë apo një kujdesi pak matë modë dhe se sa varjetetit jetër, dhe oshtë një varjetetit cili kryhet brenda një muaji, domethën vjelja e, e produktit bëhet brenda një muaji, kurse te pollka është 3 muaj. Dhe për këtë arsye fermerët kanë shpreh interesim dhe janë të gatshëm sepse dal nga dal po vjen edhe deri te vedisimi edhe i shoqërisë tonë në përgjithësi ku bujësia duhet të kaloj nga bujësia ekstenzive në bujësin intenzive. Uh, në supozojmë se nga një hektar, nga një hektar mjetër, ku kem të ashtë një numër të konsideru shumë, jeshtë zakonisht mirë në komunë në Ferizajt e cila alitë të ashtë një mas podujeves me nërë e dyta, dyta për nga prodhimi i mjetërës, dhe nga një hektar nëse një fermer arrin që të fitojnë mbi 10.000 euro, ajo është një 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 shumë e cila kryon të orënë për një familje mbi 1.000 10 euro mujë, dhe kja është interesimi madhë. Problemi që ndronë, nëse më lejohet me çujt problem se nuk do të ta çuja problem, por është e çmime të. Çmimin e përcakton tregu, nuk e përcakton as komuna, as dritoria por ka, romjet, ka romje. Në... Ka romje, ka vitin e kaluar prej një erë të dhjetëve, ka ronë një erë në 20, por megjithatë profiti ekziston. Ekziston, ekziston. Po me lloj të tjera përveç mjedrës se ka interesim për Po, ka interesim jashtë zakonisht madh për dredhës, janë vetëm për çdo ditë vinë fermerët dhe pyesin, është sektori tjetër i bleta Paris, i cili është duke u zhvillua me një hovë të madhë, tani ku vetë fundit e kemi të formum edhe shëqatë, po dhe është të punua sh... te... mm. po shumë mirë është punua, përveç të ojna e kemi edhe zyrtari aty i cili për gjithë fund mëjt, gjithë Cor, të mujtë, do më hëndë gjithë të tajtë të fundit të mujtë, ma një ligjerat me gjithë për dhe të cilë janë kjo zakonisht të knatëm. Do të do të të realizojmë edhe kjo të ku ka i këti mujtë shpresojmë se do të shpalmi të ndërin por edhe këtu e kemi një marveshje ose një biset për një me arrit një marveshje me një shëqot apo organizata për zhvillimin rural e cila është i atë ku ata kanë shprejk një gadishmëri që bashkëpunojmë me ta dhe të realizojmë një projekt ku do të i furnizojmë dhe të fermer apo dhe të bletar me sa ta që janë me pa isjet të tyre, të mënë pa isjet të cilat ju jo nevojitin atyre, dhe ky projekt si pas një analize që kem bo edhe në drejtorinë, por edhe në biseda që kem pas me përfashtus të tyre, është të vlera diku 20.000 euro, ku 16% e tyre do të participon në organizata për mes donatorve të tyre, kurse 14% fermeret dhe komuna. Ende nuk është arritën kjo, por shpresojmë se në gjatjove së ashme do të kemë një takim me ta dhe do të realizojmë. Nëse kjo realizohet, atëhere Mjetët të cilat janë të para para për bletari në kodrë të gjitha këtyre projekteve do të ndohë të aja shumë mjetëve, mje po me gjithat, edhe pse bëhet një ndarje për mi furnizu 10 fermer me pajisje, do në besin mjetët për sëri që edhe 100 fermer të, të furnizohen me nga 3 koshere bletë. Uh, vitin e kaluar keni shpërndar edhe ljopë në komunën e Ferizaj, të keni vetë të konda një projekt, në keni ndër një projekt me ndër një organizata, po komuna do të mundohet të bëjë në këtë aspekt? Po, ne prej hadhjes në pushtet apo prej zgjedhës të kryetarit Sfarqa, i cili edhe gjatë fushatës së ti elektorale që e ka bërë fushatës politike, tani që e ka programin qeveresës, është zotu se do të ndimon dhe do të stimulon në zhvillimin e vojësis në komunën e Fejzajt. Por kjo të arsye që është nga viti 2014, 2015 dhe në vitin 2016, përmesë komunës dhe përmesë qëqatës e organizatorët për zhvillim rural mështjera, kem arritur që deri në këtë moment kur po flasmi, tishkë përndojme 382 mështjera. Duhon më për 3 vite, 382 mështjera, ku kam përfituar gjithë sejtë 191 fermerë. Dikush 3, dikush 4, 2, ato janë si pasë planëve të cilat ne i kem para po. Por këtë vetë gjithashtu e kemi projektin për funizimin e fermerve me krerë ljope, ku i kemi të ndarë 90.000 euro për këtë projekt, plus participimi i fermerve që është diko 25%, për ashtu se dhe në kuvent është morë vendimi për 25% participimi tyre, do të arrim vlerën diku 120.000 euro ku planifikojmë këto mjete që të sigurojmë 80 krer mështira të rocës të shufim të ashti Holstein apo Simmental, ku gjithashtu aty do të përfitojnë edhe 40 fermerë. Gjithashtu e kem edhe e, bashkunimi me këtë organizatë që e cika më herët, ku veç 10. 10 kërër për 10 fermer, veç i kemë të siguruar ato këtë vetë, dhe jemë të punua në këtë drejtim që të kemi edhe një projekt me ta nëse mund të realizojmë për mes donatorve që ata i kanë. Por, ne nuk do të shpalmi këtë të nderë, kam pas biseda edhe me agencionin e ushqimi dhe Veterinisë në Prishtinë, për deri sa nuk kryhet vaksinimi, të cilin problem vitin e kalun ke ka qenë një svi dhe madhe, por e kem te kalu, mirë po aj proces i vaksinimi du të vazhdoj spoku edhe 2 vite dhe ata me kam prepëntu se në muaj në do të fillon vaksinimi dhe në momenti që përfundon vaksinimi, unë do të shpallit të nderin dhe e, aplikus do të aplikojnë, komisioni do të bënë përgjellën e tyre dhe do të vazhdojnë e, si pas planë. Drejtar, një problem të cilët i ka përcilë, mund të themi i dirisht të qytetarët ju vetë, ndështë atë komunës fërizajt, të Ferizajt, për ndështë atë në tërnë Kosovë, në mirë për që ju takon edhe juve si drejtori, është qëndë e ndacak. është një problem që në të vërtet, kurse si të bëhet një zidje në këtë aspekt. Edhe përkundër kundër të entimiv, ju ndështë atë vetëm, vetëm komunë është e papuqishme të bëj ditë në këtë aspekt. Po, është të vërtet është një problem shqetësues për jo vetëm për Ferizajin, por është për gjithë për gjithë rajonin, edhe mund ta quaj se jo as për Kosovë, por është problem të cilën në vitin e kaluar ne dhe ende jemi të humbur me një seriozitet për të mbrojtur qytetarët, por i kemi edhe këtu disa pengesa të cilat na pengojnë dhe nuk na lejojnë që të veprojmë sikur se çështë është vepruar viteve të kaluara numri tyre është shtu dhe po shtuat për çdo ditë dhe Ferizoi si duket është bërë edhe një qendër ku sipas informatave që kam nga qytetarët se joja se edhe pisjellin edhe nga me komuna po dhe nga komuna tjera. Ne vitin e kaluam i kem dhënë një buxhet për 20000 euro për trajtimin e qenve ku me trajtim në kup nuk nuk nën kuptohet eliminimi i tyre fizik, mirë po trajtimi është vaksinimi, kastrimi, sterilizimi dhe matrikulimi dhe aj projekt është endet duke vazhduar, kështu që në mujë janar veç është përmbyllë, sepse ka qenë projekti për trajtimin e nimi qenëve, mirë për pasje kishmi kontratën kornis, kishmi të drejt ligjore që edhe 30% të asoj kontratët ta vazhdoj. Dhe aja është duke vazhdo, problemet egzistojnë, rëzicet egzistojnë, mirë po mundësi tonat veprimit janë këto. Nuk kemë mundësi bugjetore për ta, realizu një projekt të madhë, i cili është projekt për krimin e, e një strehimore të qenëve, ku aty do të punësoshin edhe veterinerë dhe punëtorët dhe do të e, mblidhëshin këta qenë, do të vendosin në atë pjesë të si që ka për shëmbo shtetet e bashkimit të Europianë, Por në një takim në të cilin kem pasur me asociacionin e komunave, të niveleve të kryetarëve, mirë po unë e kom përfaqësuar kryetarin atë takim dhe është bisedu atë për krijimin e katër qendrave, po katër strehimoreve në po në nivel të republikës, ku njëra ndërtu do të jetë edhe në regionin e Ferizajit. Konkrete ende nuk është arritur diçka, por unë e kam një letër nga kryetori i asociacionit, me të cilën se tregon se është duke u biseduar edhe me Ministrinë e Financave, edhe me Ministrinë e Emergjencave që janë në kodrë të qeverisë për realizimin e këti projekti. Gjendja nuk është edhe aqë so e, e fështirë, po si që po m, paracitën nga disa individ po disa strukturat ndryshme, të ndryshme. Po, mirë, po ekziston, po thonë, nuk është nuk është prezente, por krahasu me komuna tjera, Spoku Ferizoi ka arrit dhe është duke u mundu që të veproj. Ne deri para dy jove, ju jeni qytetar të këtu dhe vren, e keni vrej që te para dy jove ka qenë në gjendja shumë e mirë në për qytet. Mirë po në dy javët e fundit pak ka filluar të ndryshojë situata, arsyet nuk i di edhe pse apo është shumimi apo është sjellja nga komuna të tjera, por me megjithatë ne do të mirë me seriozitetin më të madh. Ka kërkesë nga qytetarët që të reagohet të intervenohet të në ndonjë pjesë pasi sidomos afër shkollave ku ka edhe mbeturinë aty po, po është problemi më i madh. Pikërisht fokusi i drejtorisë tonë dhe inspeksionit veterinarisë ka qenë në institucionet veprimi ofër institucioneve. Problemin kryesor e kem pas te shkolla Ganimet e Torpeshit, të aty kanë qenë kanë qenë një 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 grumbull i madh i çernve. Mirë po është intervenuë dhe janë pastruar edhe oborri edhe edhe pjesë tjera jashtë oborrit të shkollës ku qytetarët kanë qenë jashtë të naçur. Mirë po prap tash një paraçitën. Do me aja po vazhdon në kontinuitet, e, e, e në vorët kretë e ushimit, ku të gjojnë ata ushim për të, për të dhe për të vepru. Mirë po, aja është një proces që është duke vazhdu dhe shpresojmë se do t'ja dalim. Po, drejtorës me gjithë atë kur është një gjendje alarmante, kur është rëzikë, pëse eliminimi nuk është i lejua? <laughs> Pasi, më te për vlin një jetë një ju, sesam, shta, atyre, ka, e, për, për, po, një riu, sa më atyre po. Po, ne kure kem shpol të nderin për trajtimin e... Ne kutojnë disa organizatëve ju qeveritare që jam për brojkën e drejtave të tyllë. Ka është e mirë po, më mërën si është një jetë një riu. Une me qytetar, në, në, në bisedim, edhe me qytetarë, por edhe në bashkëbisedim edhe me zyrtarë komunalë, Dhe kam thonë se jeta e qytetarit është shumë më e vlefshme se çdo jetë tjetër. Unë kupton, pavarësisht se duhet të respektojmë edhe jetat e tjerëve. Mi po në momenti kur ne kem shpallën në tenderin, kem pas reagime edhe nga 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 Londër për shembull, edhe nga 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 të tjera që keni kujdes <të> se çka po veprani. Po ta ndonë me këtu këtu me po. Po lutem, lutem unë unë kam fëmijë dhe ti e gjithë qytetarë dhe me, pa po prindin më çun më ngjez në orën 7 me marrë fëmijë për shkak të sigurisë ndaj qendrave me çuë fëmijë në shkollë nuk është procesi i lehtë, mirë po ja që tash ligjet ndërkombëtare dhe ligjet vendore nuk puna lejojnë me, me veprue Atër. Nuk është formë e mirë, forma ju humane, siç ka thënë më herët, eliminimi i tyre përmes përmes vrasjes nga ona e shoqatos gjatorëve, mirë po kur nuk ke mundësi tjetër prush, do të veprosh, atëherë duhet të përdoret edhe ajo e fundit. Mirë po ne ende nuk e kemi përdorur, nuk e kemi plan ta përdorim edhe në kod, do të veprojmë me, me këtë formë që ushim të veprojmë dhe shpresoj se dal nga dal do ta do ta rregullojmë këtë çështje. Dretor, të jepit në stinën e pramverës, se kam filluar pregatitjet për në mbjellit të pramverore, si është duke shkuar kjo, me siguri edhe ekspertët e janë në teren duke i përsjedhur punë? Po, mbjellit të pramverore zakoneshtë të tani veç jenë në pregatitjesi, për dikun ka mesi i prillit veç fillojnë me me mbjellit e tyre, zakonisht kultura e misrit është ajo e cila dominon në mbjellit pranverore, ka edhe kultura të elbër, po në sasi ma të vogla, situata është e mirë gjendjet, po kushtet klimatike janë të mira dhe fermeret të ashtë të do të fillojnë dhe do të realizojnë projektet e tyre për mbjellit pranverore mbjellet veshtore janë realizu me sukses, për rësysh se kushtet klimatike kanë qenë shumë të mira gjatë pregaditis tokës dhe mbjellet se stoj, panë varsisht se në fillim ka qenë një atësar, mirë po me romje në borës, aja ka ndikuar pozitivisht dhe kultura e grurit dhe kultura tjera janë shumë të mira, si pas gjendës të cëdhe në kemë parë në teren. Tani, kur të shpëndojmë edhe preparatin e po herbicidin, për trajtimin e barujave të këqia në grur, e cilë ndikon njërë zakonishom edhe në cilësi, edhe në sasi, do të kene edhe një, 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 një kulturë cila do tjetër shumë ma rentabile se sa që kemë posë deri më tani. Nëse më lejohet, unë do të kisha foli edhe për një projekt... Po, më, për një projekt jeshtë zakonisht të madhe dhe të mirë që është duke realizue mm. komuna e Ferizojt, e, cila është, e cili është projekti i vetëm që bënë në Republike e Kosovës dhe i cili po është edhe model edhe për komuna tjera. Këtë projekte kemë realizue kuptohet në bashkëpunim me kryetarin e komunës Zotin Sforçë, i cili e ka pas idenë se si të ndihmohet në cila është forma më e mirë që të ndihmohet bujqësia. E kemë me shpallë vitin e ka tenderin, tenderin nderin, të nderin tre vjeqar, është projekt tre vjeqar, do më thonë, projekti cili banë subvencionimin e fermerve të kamatave. Do më thonë, ne kemë lidhë kontratën me bankën private për biznesë, dhe është ashtu projekt që si ta është tre vjeqor, ku ne si komun i kemi të ndorë 600.000 euro për subvencionimin e, e kamotave për fermer. Projekti ka fillu që të realizu apo të implementuat në muaj në gusht të këti të vitit të kalumë dhe është duke vazhduar atë në këtë moment ku po flasme. është një projekt i cili ndimon të e përbojqit dhe interesimi i tyre, sidomos tani, do mëhon këtë vetë ka filluar i të i është zakonisht i lartë. Deri në këtë moment, janë realizuar mbi 30 kredi, ku shumë totale e cila është në qarkullim të fermerët, është ka arritë të një mbi 700.000 euro, dhe planifikojmë që deri në fund të këti viti të realizohet projekti në tërsi për vitin 2017 e kam ku do të jenë në qarkullim dikonën mbi 2 milion euro. Dhe nëse nalmi dhe analizojmë vitin 2014, vitin 2015, 2016 dhe vitin 2017, projekte të cilat janë realizuar nga komuna, të cilat kanë dikuar dretë përse drejti në, në përfitimin e subvencioneve dhe granteve qeveritore, dhe nëse e, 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 e jashtojmë këta edhe subvencionit të kamatave për fermer, arrin që në shuma që në fund të vitit 2017 programi qeveresës i kretari Sforqa i te kalon të gjitha objektive dhe të gjitha ato premtimet të cilat i ka dhonë se në Ferizaj do të investohen në bëjsi dikun në 5 milion euro. Mirë po, me këto po arrim që në fund të vitit 2017, komuna e Ferizajt do të ketë investime në bi 10 milion euro në vetëm në bujësi. Kuptohet me projekte të cilat i përmenda, projekte i subvencionimit fermerve kamotës dhe grantët dhe, su, grantë dhe subvencionet të cilat mirën nga, nga qeveria apo Ministria e Bujësis, po me projekte të cilat, apo subvencionet të cilat, direkt ka ndikua Drejtoria e Bujqësisë për realizimin atyre subvencioneve, për ashtë së ju se vetëm një shemblon e përmar, vitin e kallum, 50 fermer kanë përfitu nga 20 ari si përfacet mjetës, dhe të gjitha ta fermer kanë tani për subvencionen e Ministri. Më të vetë një pak edhikurimit e, e këtë teme subvencionimit kamotave, kush ka drejtë, kush ka drejtë të aplikoj në këto kredi, drisa shumë, së është koha e këthimit, apo? Po, është po, projekt, që thash, është projekt tre vjeqarë. Të drejtë aplikimi kanë të gjithë ata fermerë të cilët miren me bujësi, duke filluar nga përpunimi, të gjitha lamit, përpunimi, prodhimi, pastaj mbjellja, mekanizimi, ndërtimi i shtollave dhe gjitha ata që i plëcojnë. Në më thonë kriteret të cilat janë, duhet të jetë barnori ferizajt, duhet të jetë toka në pronsi të ti dhe në, ose në pronsi të familjarit të ti, por që të jetë në komunën e ferizajt dhe që të jetë i registrum në... si fermer në drejtorin e bujësisë vlera minimale e këti projekte, dhe më thonë e, e fitimit të kësoj kredije, është 5.000 euro. Kurse vlera maksimale e përcakton e përcakton projekti të cilën e prezenton e para bankës. Aplikimi është i thjeshtë, do më thonë të ne në drejtori vetë mirët e njëmfi që ne e qujmë numër identifikus një dokument, numër identifikus i fermerit dhe me atë dokument e, fermeri shkon në bank e plëtson të tjera dhe këtu të ne i kemi dy komision është komisioni i drejtori stonë do më thonë i komunës dhe komisioni i, i, bankës. i bankës të dy komisionet dakordohen për ditën dhe dalin në teren e vlerësojnë kërkesin e fermerit a është apo së është arsyshme parasyshme, e në nënshkrujnë dhe pastaj banka e ban analizën dhe specifikat e, e këthimit të ose këtë Momentin që si e dhe dokumentit të na që e aprovanë dhe banka, ne e nënshkrujnë. I gjithë këtë proces të fermiri është i letë, për një ditë mund mi kryket këtu, kurse të ne është pak procesi ma i gjatë për arsye se këta jenë persona fizik, do t'i tifus me në sistemin e pagesave, pastaj, taj më këtu i Prishtinës, dhe ne të nëmë përmes dhe të financave të jaqesmi kamatën bankës, bankët jelë shëmparët të atina është një projekt që është u realizu, i kemi realizu në bi 30 kërkesa dhe me tani, do më në bi 700 mjerë, dhe janë në pritje edhe 50 kërkesat të tjera të cilat janë potencial për të realizu kredinë e tyre. Po, lirë. janë në shërtim lëndë të tyre. Disa bje janë shqyrtuë, mirë po jem të e pritë që në fund pësë jave të në alokohën mjetët nga granti qeveritor, edhe të i realizojnë projektet në formën më të mirë dhe në kohën e duhur. Mështër, keni qëtoni ditë që në punë për kësaj bisede? Po, unë e shpari... Në të shtatë edhe një herë që malat mundësine që para qytetarve dhe para fermerve ti para qesë edhe të arriturat e drejturisë bujësis, por edhe planët për të ardhme në domohon deri në fund të këti viti. Unë uh, duha veçun të potencoj para gjithë qytetarve se është E qeveria e kryetorit marrëm qeveria që udhëhej kryetori Sforca, qeveria lokale domethën, është një qeveri e cilla ka realizuar në historinë e pas luftës të Ferizojit projektet më të rëndësishme dhe më të mëdha për zhvillimin e bujqësisë së si kampionit nëse nalmi dhe analizojmë mirë, ne mund, unë mund të ju jo me shifre dhe me numra se sa so fermer deri me këtë e, kohë kanë kan përfituar. përfituar. Vetëm sera kanë përfituar, vetëm sera në shpërdo 64 ku si përfoqja e tyre është 24.840 metra katrur ku kanë përfituar 64 fermerë. Moshjera janë 382 ku kanë përfituar 191 fermer Bleta janë bi 700 bleta ku kanë përfituar rreth 300 fermer. Sandok bletave janë mbi 600 ku kanë përfituar gjithashtu mjedra janë 23 hektar duke mos e llogarit këtë vitin që i jemi në realizim po gjithashtu for ministri kanë dhënë pula vojse për katër fermer në katër fermer ka 2800 pula vojse, domthonë zogza për vojtje. Makina mjerse 112 fermer. E kështu me radhë që e, e, nëse edhe këtë vet i realizojmë që shpresoj se do të i realizojmë me kohë, po potencoj edhe një herë që vlera totale e investimeve në komunën e Perizajt për në bujësi do, arrin në shpresoj, si në do kito, të arrinë vlerën në dikon 10 milion euro. Shpesoj që të realizohen edhe këto që projekte që i përmendu të për këtë vetë, ndërsa ne ju falderojmë që ishit në studion e televizion në Liria dhe ju dëshërim punë të bërë. Falderi, shtek nasi. Muzika